Shqiptari Ana Frank përkthyer në 70 gjuhë të botës, i cili përshkruan 2 vite e gjysëm, izolim të 9 personazheve. Sa herë dëgjoj një kërcitje nëpër shtëpi, apo hapa në rrugën për jashtë, jam e sigurt se po vinte na marrin. Vjen me gjuhën e teatrit për herë të parë në skenën e Metropolit, me regji të Armela Demajt. Në fakt këto janë personazhe shumë të zakontë. Por që të vëna në, për të vënë në rrethana shtypje e izolimi, frike dhe faktikisht dëshmia që Ana ka lënë pas i ka shndruar këto në personazhe të jashtëzakonshëm. Pinte, ku po shkon? E ja kërcen e mua. Binomi jetës frymon edhe në këtë hapësirë, ku personazhet me zvuajtjes të merrit frikës për jetën, bulzon edhe jeta. Mes dashurisë të dy të rinjve, Anës dhe Peterit. Nuk i pëlqen të panjohet. Përgjithsisht ajo që ndodh shpesh është që kur përmendet ditari Ana Frank, përgjithsisht njerëzit kanë në memorien e tyre një gjë të trisht, të zymt, të errët, dhe unë kësaj kam dashur t'i shpëtoj. Madje në skenën e dytë ka dhe momente humori, ka sepse karakteret janë të ndryshëm dhe situatat që ndërtohen janë të tilla që ka dhe të qeshura. Personazhi kryesor i Anës jetësohet nga një vajzë 15 vjeç, e cila ka patur përvoja aktrimi në gjimnazin e saj, por kur në sken. E prente, 21 gusht, 1922. Tek Vanessa, unë pash parametra shumë të mirë artistik, teknik, ndjesor. E kishte lexuar, e njifte personazhin, e donte personazhin, e njifte historin. Kështu që, kur unë pash këto tipare tek Vanessa, qoftë aktoriale, por qoftë edhe ndjesore, dhe qasja që ajo kishte ndaj historisë, mendova që ishte një risk që ja vlente të merrej dhe nuk jam bërë për asnjë moment fishman. Megjithëse Vanessa Guri ishte shumë pikat përbashkëta me krye personazhin, ajo dëshiron që te spektatori të përcjell emocionet e Ana Frank dhe jo veten e saj. Unë dhe Ana kishim goxha gjëra të përbashkëta bashkë. Përshtateshim shumë edhe sigurisht që kam marrë edhe nga unë im, por unë përpishim që t'jap Anën dhe jo Vanessa në të vërtet. Përpishim që të përcjell gjithë historinë e Anës. Tashmë, ndryshe nga bashkëmoshatarët e saj, Vanessa Guri e ka bërë zgjedhjen e saj profesionale, sapo ka nisur rrugën drejt aktrimit. Pjesa më e vështirë ishte që spektatorët ta kuptonte se në çfarë kushtesh po jetonim të gjithë brenda. Një papafingo për 2 vite e gjysëm, siç shihet edhe në shfaqje, duke ndenjur në heshtje me orar, duke ngrënë me orar, duke marrë frymë me orar. Kjo ishte pjesa më e vështirë gjithë shfaqjes. Mesazhi kryesor i kësaj pjese është shpresa dhe ngazëllimi i jetës, edhe në momente ekstreme. Të gjithë në jetën tonë kemi ato momentet e trishta, ato që nuk kemi më durim ose diçka të tillë, dhe po mendoja që Ana gjeti fjenë e shpresës aty ku nuk shihej shpresë, edhe në pikat që nuk do mendoheshin kur se ajo do të mund të jetonte, edhe kur shkoi që e përcollën te kampi i përqendrimit, edhe aty ishte shumë e lumtur sepse më fund doli jashtë. Premiera do të jetë me 15 nëntor për të vijuar edhe më pas në sallën Çehov të teatrit të Metropolit.